Apostulli i ditës, por si që shkruar ato që sy si pa, e vesh si dëgjoj, e në zemrën njeriu nuk unë gjitën, këto Perëndia i bëri gati për ata që e duan atë. Por Perëndia na i zbuloi me anë të shpirtit të tij, sepse shpirti i vëzhgon të gjitha dhe thellësitë e Perëndisë. Sepse cili prej njerëzve e një punën e njeriu, përveç se shpirti i njeriu që është në të. Kështu edhe punët e Perëndisë asnjë si një përveç shpirtit Perëndisë. Dhe ne s'kemi marrë shpirtin e botës, por shpirtin që është nga Perëndia, që të njohim ato që na janë dhuruar nga Perëndia. Për këto dhe flasim me fjalë të mësuara prej diturisë njerëzore, por me fjalë të mësuara prej shpirtit të shenjtë, duke krahasuar punën shpirtërore me shpirtërore. Por njeriu natyror nuk i pranon punët e shpirtit Perëndis, sepse janë marrëzi për të dhe nuk mund t'i njohë ato, sepse ato gjykohen shpirtërisht, por njeriu shpirtëror gjykon të gjitha dhe vetë nuk gjykohet prej askujt. Sepse cili e njohë mendjen e Zotit që të mësoj atë, po ne kemi mendjen Krishti. Edhe unë vëllezër nuk mund t'ju flas si njerëzve shpirtëror, por si njerëz trupor, si foshnjë në Krishtin. Me qumësht ju shjeva ju e jo me gjellë, sepse ende nuk mundeshit, por asë edhe tani nuk mundeni, sepse jeni ende njerëz trupor, sepse deri sa ka ndër ju smirë dhe grindje e ndarje, a nuk jeni trupor dhe esni si pas njeriut? Sepse kur thoni njëri, unë jam i Pavlit dhe tjetëri jam i Apollit, a nuk jeni njerëz trupor? Cili është pra Pavli e cili Apolloi, përveç se shërbëtor, me anë të cilve besua dhe se cili si që dha Zoti? Unë bolla, Apolli uiti, por Perëndia rriti. Kështu pra, ai që mbjedh nuk është gjë, dhe ai që uit, po Perëndia që rrit. Dhe ai që mbjedh dhe ai që uit janë një, dhe gjithse cili do të marrë pagën e tij sipas mundimit të tij. Komenti i apostullit. Të nderuar dëgjues të radios Ngjallë dhe miq të Ungjitit, sot lexojmë nga letra e parë apostullit Pavlit drejtuar Korintasëve, kapitulli 2, vargu 9 deri në fund, dhe nga kapitulli 3, vargu 1 deri në vargun 8. Vargu 9 na thot: "Por siç është shkruar, ato që sy si pa, e vesh si dëgjoj, e në zemrën njeriu nuk u ngjitën, këto Perëndia i bëri gati për ata që e duan atë." Apostulli Pavli është duke cituar pjesë nga profeti Isaia, kapitulli 64, vargu 4, dhe apostulli është duke na thënë me anë të profetit Isaia për të vërtetat e mrekullueshme, të cilat u zbuloheshin njerëzve, të cilat janë të vërteta shpirtërore. Dhe këto të vërteta shpirtërore nuk zbulohen me anë të shqisave, pra syve, veshve dhe zemrës së njerëzit, që është mendja. Por, si do të shikojmë dhe më poshtë, i zbulohen nga shpirti i Perëndisë. Dhe këtë na i thot vargu 10. Por Perëndia na i zbuloi me anë të shpirtit të tij, sepse shpirti i vëzhgon të gjitha dhe thellësitë e Perëndisë. Pra, apostulli na thot që të gjitha këto të vërteta ungjillore që u zbuluan nga Krishti tek apostullët dhe nga apostullët pastaj tek njerëzit, tek krishterët, Perëndia ne ka zbuluar me anë të shpirtit të tij. Shpirti i Perëndisë është personi i tretë i Trinisë së Shenjtë dhe është i barabartë në lavdi dhe në dituri. Pra, Shpirti i Perëndisë i di të gjitha të fshehtat e Perëndisë dhe ai ka aftësi t'ia zbulojë këto krijesave të Perëndisë, pra njerëzit, të cilët siç dimë janë krijuar sipas ikonës së Perëndisë, me aftësi për të pranuar diturinë e Perëndisë. Vargu 11 thotë: "Sepse cili prej njerëzve një punën e njeriu përveç se shpirti i njeriu që është në të?" Për të kuptuar këtë vërtetë të madhe se shpirti i Perëndisë na zbulon të thellat e Perëndisë, pra dijen e Perëndisë, apostulli Pavli drejtohet natyrës njerëzore, e cila është një natyrë e krijuar siç tha më sipër sipas ikonës Perëndisë, pra një natyrë psikosomatike, shpirt edhe trup. Dhe asnjë nuk mund ta zbulojë derisa vet njeriu zgjidh ta bëj të dukshëm mendimin që ka brenda vetes vet. Madje edhe atyre që ta kuptojë njeriu, një person duhet të ketë frymën e njeriu, pra një mendim njerëzor mund ta kuptojë vetëm një njeri që është njerëzor. Një kafsh për shkakun s'mund ta kuptojë njeriu. Kështu është edhe me Perëndin. I vetmi që mund të kuptojë gjërat e Perëndis është fryma e Perëndis. Vargu 12 thotë: "Dhe ne s'kemi marrë shpirtin e botës, por shpirtin që është nga Perëndia, që të njohim ato që janë dhuruar nga Perëndia." Apostulli Pavli flet në numrin shumës, pra ne do e ka fjalën për gjithë apostullin në mënyrë veçantë për shkruesit e dhjatës së vjetër. Pra, ashtu si shpirti i Perëndis frymëzoi profetët e dhjatës së vjetër, po ky shpirt frymëzoi apostullit, të cilët shkruajnë dhjatën e re. Që të njohim
ato që ne e dhuruar nga Perëndia. Pra, Shpirti Shenjtë frymëzon të vërtetat, të cilën ne e dhuruar nga Perëndia me anë të Birit, fjalës tij dhe me anë të Shpirtit të Shenjtë. Vargu 13 thotë: "Për këto dhe flasim, jo me fjalë të mësuara prej diturie njerëzore, por me fjalë të mësuara prej Shpirti Shenjtë, duke krahasuar punën shpirtërore me shpirtërore." Apostull Pavli thotë: "Për këto dhe flasim." Pra, për këto vërteta ungjillore, jo me fjalë të mësuara nga dituria njerëzore, e cila është e pamundur t'i kuptoj gjërat e perëndishme, po me fjalë të mësuara për Shpirtin e Shenjtë. Shpirti i Shenjtë, siç dëgjuam më sipër, di të thellat e Perëndisë, pra di diturinë e Perëndisë, po ky Shpirti i Shenjtë i frymëzoi apostujt, të cilët shkruajtën librat e dhjatës së re, jo me diturinë njerëzore, por me diturinë hyjnore, duke krahasuar punën shpirtërore me shpirtërore, që do të thonë, gjërat shpirtërore shprehen me fjalë shpirtërore. Prandaj, edhe fjalët e shkruajtura në dhjatën e re nuk janë thjesht fjalë njerëzore nga një dituri njerëzore, po janë fjalë të frymëzuar nga Shpirti i Shenjtë që na bëjnë neve të aftë të kuptojmë misteret e Perëndisë. Në vargun 14 na thuhet: "Por njeriu natyror nuk i pranon punët e Shpirtit Perëndis, sepse janë marrëzi për të, dhe nuk mund t'i njohë ato, sepse ato gjykohen shpirtërisht." Ungjilli jo vetëm që është hyjnor, pra është një zbulesë e Perëndisë, por që ta mësojmë atë, neve aftësojmë vetëm me anë të Shpirtit të Shenjtë. Njeriu natyror, pra njeriu që nuk e ka Shpirtin e Perëndisë, nuk mund t'i kuptojë gjërat e Perëndisë, sepse janë gjëra shpirtërore. Për të ato janë marrëzi, pra janë gjëra të pakuptueshme. Ai nuk mund t'i kuptojë këto gjëra, pra pavarësisht se ai quan marrëzi gjërat e perëndishme, do të thotë se ai është i marr ose është i paditur për veten e vet. Ashtu siç na thuhet edhe në shkrimin e Shenjtë, tha i marri në zemrën e vet që nuk ka perëndi. Vargu 15 thotë: "Por njeriu shpirtëror gjykon të gjitha dhe vet nuk gjykohet prej askujt." Pra, njeriu shpirtëror i cili kontrollohet nga Shpirti i Perëndisë, mund të dallojë të vërtetat e Perëndisë, të cilat na janë zbuluar në shkrimin e Shenjtë dhe në mënyrë të veçantë tek Ungjilli. Por ky njeri shpirtëror nuk mund të gjykohet prej askujt, pra këtu flasim prej njerëzit e pabesë. Njeriu shpirtëror mund të jetë një njeri i thjesht, pra me një punë të rëndom, por Shpirti i Perëndisë i zbulon të vërtetat e Perëndisë. Prandaj teolog quhet ai njeri i cili ka një mendje të përulur dhe është njëri i lutjes. Këti Perëndia i zbulon të vërtetat e ti, me anë të Shpirtit të Shenjtë. Edhe vargu 16 thotë: "Sepse cili e njohë mëndjen e Zotit që ta mësoj atë, po ne kemi mëndjen e Krishtit." Apostulli tani bën një pyetje retorike duke përdorur shkrimin nga profeti Isaia. Kush e ka njohë mëndjen e Zotit që mund ta mësoj atë? Të bësh një pyetje ti do të thotë që njeriu ose duhet të jetë i barabartë me Zotin ose më lart se Zoti. Të pretendosh të gjëra i bie që ti jesh njësoj si djalli. Perëndia s'mund të njihet nëpërmjet diturisë apo fuqisë së njerëzve. Ajo është e njohur vetëm kur ai zgjedh ta bëjë të njohur veten e tij. Dhe te kush zbulohet Perëndia? Zbulohet tek ata që kanë një mendje të përulur. Ashtu siç thot edhe apostulli Pavli. Një mendje e përulur, një mendje e zbrazur nga egoizmi, është e mbushur me diturinë e Perëndisë, me mendjen e Krishtit. Kapitulli 3, vargu 1 thotë: "Edhe unë, vëllezër, nuk mund t'ju flas si njerëzve shpirtëror, por si njerëz trupor, si foshnjë në Krishtin." Tashmë apostulli Pavli i drejtohet korintasve, të cilët ai kishte katekizuar, por vazhdon dhe thot apostulli me një lloj mërzitje: "Nuk mund t'ju flas si njerëzve shpirtëror, pra akoma ju nuk jeni njerëz shpirtëror, por si njerëz trupor, do me thënë jeni akoma njerëz që ulliqeni nga pasionet, si foshnjë në Krishtin, pra jeni akoma të paditur. Me qumësht ju shjeva ju e jo me gjellë, sepse ende nuk mundeshit, por asë dhe tani nuk mundeni, sepse jeni ende njerëz trupor." Apostull Pavli është duke thënë korintasve që ju në fillim ishit foshnjë, ishit të paditur. Prandaj dhe unë ju shjeva me qumësht, me të vërteta elementare në lidhje me Krishtin. Nuk ju dhash ushqim të fortë, pra nuk ju dhash gjell, mish, që e anë të rriturit, pra nuk ju tregova të vërteta të larta. Vetë Zoti Krisht ju kishte thënë në nxënësve të vet: "Kam dhe shumë gjëra për të thënë, por ju nuk mund t'i mbani." Pra, duhet dim se katekizmi
Nuk është thjeshtë një periudhë e caktuar dhe pastaj i krishteri nuk duhet të kategizohet. Ai duhet vazhdojë të kategizohet vazhdimisht, pra të zhvillohet nga një foshnjë në besim, të rritet, pra të bëhet një burr i pjekur. Dhe prandaj dhe kisha gjithmonë kategizon të gjitha moshat, nga fëmijë deri tek të rritujt. Në vargun 3 na thuhet sepse jeni ende njerëz trupor, sepse derisa ka ndër ju smirë dhe grindi e ndarje, a nuk jeni trupor dhe esni sipas njerëzit? Kush ishte arsyeja që korintasit nuk mund pranonin ushqim të fortë, sepse ata akoma ishin njerëz trupor, ishin njerëz të mishit, që do të thotë akoma kishin smirë dhe grindje që janë gjëra mishore, shtazore, siç e përcakton dhe apostulli Pavli në veprat e mishit. Prandaj ata nuk ishin të aftë për të mësuar gjëra më të larta shpirtërore. Dhe në vargun 4 ai vazhdon dhe thekson, sepse kur thot njëri un jam i Pavlit dhe tjetri un jam i Apollit, a nuk jemi njerëz trupor? Pra, apostulli Pavli është duke vënë në dukje skizmën ose ndarjen që kishte filluar në kishën e Korintit për shkak të grupeve rivale, ku secili prej tyre lavdëronte mësuesin e vet. Një grup Pavlin dhe tjetrin Apolli, i cili ishte edhe ky një predikues. Dhe në vargun 5 na thuhet, cili pra është Pavli e cili Apolloi përveç se shërbëtor me anë cilët besuat dhe secili siç i dha Zoti? Tashmë apostulli Pavli është duke sqaruar. Kush është Pavli dhe Apolloi? Pra, vërtet ata janë apostull, por ata janë shërbëtor, do me thënë, janë shërbëtor të Zotrisë, të Isu Krishtit. Ata janë thjesht elemente dhe jo krerët e shkollave rivale. Atëre, sa gjepa mënd nga ana e Korintasve, ishte grindja për shërbëtorët, duke lënë më njanë Zotrim, pra duke lënë më njanë Isu Krishtin. Vazhdo në apostulli, sjaron, në vargun 6, unë bolla, Apolli u iti, por Perëndia e riti. Duke përdorë një figurë nga agrikultura, apostulli Pavli tregon se shërbëtori, pavarësisht detyrës që ka, është i kufizuar dhe nuk mund të bëjë gjithçka. Apostulli Pavli kishte mbjell, pra ishte i pari që kishte bër apostullim të Korintasit. Apolli kishte ardhur më vonë dhe ai kishte vazhduar apostullimin, pra i ngjante si një ujitje, por vetëm Perëndia arrit. Kështu e rëndësishme është rritja që e bën vetëm Perëndia. Prandaj është e pajustifikueshme kjo ndarje, kjo përçarje midis Korintasve. Dhe në vargun 7 na thuhet, kështu pra, ai që mbjell nuk është gjë, as ai u quhet, por Perëndia që rrit. Duke parë nga ky këndvështrim, ne mund të shohim pavarësisht që mbjellsi dhe ujitësi në të vërtetë nuk janë shumë të rëndësishëm. Ata në vetvete nuk kanë fort për të sjellë jetë. Për të sjellë jetë e bën vetëm Perëndia. Prandaj, e rëndësishme është bashkimi me Perëndin. Të gjithë apostujt e Krishtit kishin qëllim që t'i çonin besimtarët te Krishti, ashtu si edhe apostulli i parë i Krishtit, profeti Johan Parense Pagëzor, tha për Krishtin: "Ai duhet lartësohet dhe unë duhet të përulem." Kjo është detyra që kanë të gjithë nxënësit e Krishtit, dhe në mënyrë të veçantë ata që kanë thirrje për të mësuar popullin e Perëndis, si episkop, priftërinjtë, teologët, katekistët. Ata nuk duhet i mbajnë njerëzit për vete për të krijuar grupe rivale, një lloj idoli, por ata duhet t'i çojnë njerëzit tek Krishti, dhe duke i bashkuar njerëzit me Krishtin, të gjithë njerëzit bashkohen me njëri tjetrin. Dhe vargu 8 thotë: "Edhe ai që mbjell dhe ai që ujit janë një, dhe gjithsesi do të marr pagën e tij sipas mundimit të tij." Pra, ai që mbjell dhe ai që ujit janë një, në kuptimin që të dy kanë të njëjtin qëllim dhe objektiv, siç thanë edhe më sipër. Qëllimi dhe objektivi i apostullit Pavlit dhe i Apollojit ishte që t'i çonin besimtarët e Krishtit. Prandaj kanë të njëjtin qëllim dhe janë një. Dhe nuk duhet të ketë xhelozi midis tyre, rivalitet, as midis tyre, por as dhe besimtarëve që janë rreth tyre. Për sa i përket shërbesës, ata janë në të njëjtin nivel, janë shërbëtor. Një ditë ata si shërbëtor do gjykohen nga Zotria e tyre, secili do të marrë shpërblimin sipas mundimit të tij. Dhe këtu bëhet fjalë për ditën e fundit, për ditën e gjykimit, ashtu si dhe vetë Zoti Jesu Krisht në librin e fundit të Biblës në zbules na thotë: "Dhe ja tek po vi shpejt, dhe paga ime është bashkë me mua, që t'i paguaj gjithë secilit siç do të jetë vepra e tij." Dëgjuat komentin e letrës apostullit Pavlit drejtuar Korintasve.